Grupet folklorike të shqiptarëve të Malit të Zi nga Ulqini, Tuzi, Plava, Guxia janë ata që kush për herë të parë, kush për herë të dytë e kanë pasuruar natën e dytë të edicionit të 11 të Festivalit Folklorik Kombëtar të Gjirokastrës, natë në të cilën marrin pjesë edhe folkloristët e qarkut të Lezhës dhe Vlorës. Në një lidhje direkte për Radio Televizionin Shqiptar, ata kanë treguar se si ruajnë me dashuri traditat e tyre. Na flasim me traditë. Kur gjo nuk shtirë, kur kemi kulturen, kemi gjërat tona, që i trashigojmë brez pas brez, edhe me i natë i ruim. Kjo për ne në shërben prale si një motiv që të vazhdojmë, që të i ruim tradita, të i ruim ato vlerat që... Edhe në Malin e Zi. Në Malin e Zi. Konkretisht në gjithë kune lëkur përfetsohë, në ne kemi fokus pra që të ruim dhe trashigojmë gjubletën, që tashme është edhe mbrojtur nga UNESCO. Ti grupi i qarkut të Vlorës nuk mungon as grupi i Marrës, që të sillë në Gjirokastër polifonin. Patjetër që jam e lumtur, patjetër se do vazhdoi tradita dhe ashtu duhet të vazhduar që ne vestafetën ta lëjmë tek të rinj. Është njerësi, për shembull, që sot domethënë grupi i qarkut të Vlorës e hap festivalin me një grup fëmijë. Themi që folklori të trashëgohet ose kënga popullore duhet të trashëgohet nga një brez në tjetër.